Në fillim të shtatorit, Shkodra u zgjua në rrethimin e forcave RNEA dhe ato speciale. Pas aksionit u deklarua ndalimi i 4 personave, si dhe sekuestrimi i mjeteve të blinduara dhe armëve. Por aksioni duket se ka qenë vetëm fillimi. Mbrëmjen e së premtës, specialet kanë realizuar një tjetër operacion rufe, duke ndaluar dhe 5 persona të tjerë, me së cilve dhe Safet Bajrin të kërkuar nga Belgjika. Aksioni është realizuar njëkohësisht edhe në Holland, ku kanë rënë në pranga 2 persona të tjerë. Në deklaratën për mediat, prokuroria e krimeve të rënda Donika Prela dhe drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu theksuan se qëllimi ishte shkatrimi i grupit Bajri. Në kuadër të strukturës Task Force Speciale ka finalizuar me sukses operacion Noaz, i cili ka konkluduar në arrestime 11 shtetasve në Tiranë, Shkodër dhe Rotterdam, Holland. Ata janë Behar Bajrovic Bajri, arrestuar në Rotterdam, Holland. Samet Halluni, i arrestuar në Rotterdam, Holland. Ilir Rustemi, i arrestuar në ndërhyjen e datës 6 shtator në Shkodër. Në kërkim u shpallën dy antar të këtij grupi kriminal. Në kërkim u shpallën dy antar të këtij grupi kriminal, për të cilët gjykata ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për shtetasit EB 45 vjeç dhe NH 34 vjeç. Hetimet kanë zgjatur rreth 6 muaj. Janë kryer 10 orë përgjime, mira informacione të shkëmbyera me partnerët. Janë analizuar mira faqe të dhëna, si dhe edhe janë kryer veprime proaktive në teren përmes kontrollit nga ajri me dron, vëzhgimeve intensive. Akuzat përfshin vrasjet me dashje, prodhim dhe armbajtje pa leje, lotari të paligjshme, pastrim parash, pengmarrje, moskallëzim krimi dhe prodhim me shitje të lëndëve narkotike. Veliu specifikoi dy vrasje në vitin 2001 dhe 2002, kur Arben Tuzi u ekzekutua pasi u përlesh me të akuzuarit të cilët kërkuan t'i merrnin parat. Si vepra të rënda kriminale të dokumentuara deri tani janë dy vrasje të ndodhura në Shkodër, ngjarje ndodhur në datën 7 shkurt 2001, ku u vra shtetasi me inicialet AT dhe ngjarja e datës 20 qershor 2002, ku u vra shtetasi FH 15 vjeç. Gjatë veprimeve hetimore ka rezultuar edhe është provuar në javët e fundit se antarë të këtij grupi kriminal kanë kanosur dhe shtrënguar disa shtetas për dhënje shumash të konsiderueshme parash. Grupi Bajri, në bashkëpunim edhe me grupet të tjera kriminale, brenda dhe jashtë Shqipërisë, dyshohet se trafikonin lëndë të forta narkotike në shtetet evropiane dhe më pas paratë përfituara nga ky aktivitet i investonin brenda vendit. Operacioni policor për arrestimin e personave të mësipërm është zhvilluar njëkohësisht në Tiranë, Shkodër dhe në Rotterdam, Holland dhe zgjati nga mezdita e të premtes dhe deri në orët e para të mëngjesit të së shtunës.